Përshëndetje, përshëndetje Angels. Angels! Dhe mirë se vini në këtë kanal për sëri. Sot ka arë koleksion njëri të dyqani Angels Shkodër dhe unë me Elin po shkojmë që të asistemojmë dyqanin, të bëjmë kombinimet, të shikojmë se që do mbajmë për vete. Më kryesoria. Më kryesoria. Do ju marim me vete, pra le ta quajmë këtë një mini vlog, se nuk e kemi filluar që më gjesë, tani ora është, sa është? Sa është? 5:50. Ok, ora vajti 5 dhe ne fillojmë vlogun në orën 5 të mbasdites. Por, para se të shkojmë të dyqani, duhet të ndalojmë diku, që të punojmë më mirë truri, që të bëjë kombinime të bukra, duhet... Qa duhet bëjmë, Eli? Duhet të shkojmë në supermarket, të të bëjmë disa gjëra, që të marrim më shumë në energji. Pa, të marrim sa budalli që këshu për pa. Energji. Me që Eli ka disa ditë pangren këshu budalli që, se nuk e lejojmë të haj shpesh, si Elin, si Agjelo, nuk e lejë që të hanë shpesh këshu patatinat, qokolata, gjera këshu. Dhe sot thamë të dalim pak jashtë programit dhe me që dhe mua më pëlqejnë këto budalleqe që të bëjmë, unë jam më keqë se fëmijët. Do marim ca gjera në supermarket. Jo shumë. Në një gojë. Do marim vetëm ato patatinat me lajmë që në pëlqejnë të dyjave. Do marim dhe vaferat që në pëlqejnë. Jo, ato së në pëlqejnë, të pëlqejnë që. A, më pëlqejnë vetëm mua. Po, i kënë shpisë, mu se merë pa. Gjise si do t'i marim dhe ato. Harruam, t'ju themi, më të rëndësishme. E cila është? E cila është? A, që... Që? Që jemi 6.000 6.800! Tani që po bëjmë videon, brenda një ditë të më thënë, jemi rritë shumë, për mua janë shumë. Shumë shpejt. 800 subscribers për një ditë, për mua janë shumë. Dhe po rritëm ja vash-a-vash, dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Kështu që besoj, kur ta postoj unë këtë video, uroj të kemi vajtë 7, nesën 7.000 subscribers, nesë nuk kemi vajtë, ju do shtypni atë butonin që t'ja arrim, sepse na motivoni dhe ne kur shikojmë që na mbështesni kaq shumë ato komentet e bukura, me çdo like dhe me çdo subscribe, ne na motivoni që të bëjmë sa më shumë video. Atje ku filluam në fillim të postonim një video në javë, tani se që shikoni, ka raste që postojmë 2, ka raste që postojmë dhe 3 video në javë. Vetëm që ati bëjmë kur kemi probleme shëndetësore dhe probleme të tjera që nuk mund të kemi mendjen gjithmonë që të postojmë video dhe që të realizojmë video, por gjithë se si rëndësi ka të jemi shëndoshe mirë, tjetë gjithë do gjë mirë, që të kemi dhe ne mundësin të bëjmë sa më shumë video. Tani, Eli do spresi këtu të supermarketi, do marri ato që duhet marri, dhe ti kim të dyqani se vajti vonë. Pra, tani ne duhet të marrim energji. Harrova që të rëgoj veshjen. Harrova që të rëgoj veshjen, unë kam vesh këtë gjupin që është nga koleksion njëri të dyqanit, kam vesh dhe këtë hudin e një palë streqe. Gjithësi, gjithë veshjen më mirë po e le që ta shikoni të faqe Instagramit tim, nese nuk e një vajt akoma për ta parë faqen. Daisy Angel, jam Instagram. Po emri dyqanit? Emri dyqanit është Angel Shkodër. Patatinat më të mira. Më të mira që mund të ekzistojnë janë këto që janë me lajmë. I kemi hapur, të gjitha i kemi vendosë në përvarse, tani si që shikoni janë lemsh dhe nuk janë asë të kombinuara, thjesht i kemi vendosë në varse dhe i kemi varë këtu, të gjitha këto do hekurosen, do t'i hekurosen tani. Oh, kush na erdi? Erdën tu qatë. Thoni një përshëndetje. Përshëndetje. Që ne ju erdët këtu? Se kena punë, do regullim një lampë. Për një lampë erdët dhe i këtu? Po. Ok, sa punëtor je. Dhe këto të gjitha do t'i e kuroz dhe do t'i kombinoj dhe do be kombinime shumë të bukra dhe në fund do shikoni. Këtu kemi gjinkset që i regulovi sejla të gjitha. Tanë unë do regulloj pjesën tjetër. Filojmë. Mirë që vjen vetëm për rumuj këtu dhe vetëm për të lozur këtu në kompjuter. Po, mi hengre dhe këto biskotat, këto vaferat e mija të preferuara. Jengre gjitha, s'më le fare. Se erdhe ti? Për shef?
Ç'ai bërë djalit? Di, jam bos o bolla. Kush? Ta bëri babi. Ç'ai bëni djalit? Si fillim do heqim gjitha këto këtu, dhe nga kjo anë, dhe nga kjo anë, do t'i heqim, do t'i çojmë nga ana tjetër, ta boshojmë që të mendoj se ç'a do vendos dhe ç'a kombinime do bëj. Besoj se pak ka shumë e di dhe kam krijuar një ide se ç'a do bëj të kjo pjesa këtu. Na tregu ku bazohet më shumë ky koleksion, do me thënë qëfar ngjyre. Ti tani po merr intervistë. Po. Jemi prapë te ngjyra jeshile, jo se është ngjyra ime preferuar, por është shumë in. Sidomos shikoni pak këto këtu. Sa të bukura janë. Këto janë bluza, kështu që vijnë pas trupit, edhe kjo më pëlqen shumë se ka tre kombinime ngjyrash këtu, blu, jeshil dhe xez, që janë shumë shumë modë. Dhe këte nga kjo Arna, do besoj se do vendosim ngjyrat beige me cappuccino dhe kafe. Do me thaj nuk do jenë këto këtu, do kemi kombinime tjera. Kila është veqe jote preferuar në këtë koleksion? Nuk e di. Një nga të preferuar atë është këtë kombinimi. Instagram faktu në kam vesh këtë fundin, kam veshur me këtë golfin këtu. Po, më përqe kam shumë me këtë. Tjetra pastaj. Nuk e di, janë shumë gjera. Akoma s'kam vendos. Kur ti vendosim gjitha këtu që do kem bërë gjitha kombinimet, atëherë besoj se do vendos cilat veshje më pëlqejnë më shumë. Dhe uroj në këtë koleksion të mbaj disa gjera për vete, se në dy koleksionet e fundit nuk është se kam mbajt. E keqja është se Eli i merr veshjet nga dyqani, por nuk i vesh. Jo. I vesh njëherë. I vesh njëherë dhe pastaj i lathi në dollap. Dhe ç'a vesh do thoni ju? Vesh gjithmonë gjërat që kam bërë hat. Mia, vesh gjithmonë hudit e Donit dhe hudit e mia dhe sa ja të rin kot atje. Tani po i hekurosim, shikoni pak sa super është kjo palto kafe e kombinuar me këtë trikon që është ngjyrë beige, por nuk është triko e thjesht, nga një anë ka mëngë të gjatë, nga anë tjetër ka mëngën e gjatë, por e ka kështu të prerë. Në fakt veshur duken shumë më bukur dhe të hekurosura do duken akoma më bukur. Sa mirë do ishte kur vjen koleksioni mos rinim të hekurosnim çdo gjë një nga një. Por zdo të dukshet dhe bukur. Thjesht në merë shumë kohë hekuri. Një nga kombinimet e preferuara, këj kostumi kafë që është champion, bashk me këte gjupin që vjen këshu i gjerë, oversize dhe i shkurëtër. Normal, nuk është e shumë i shkurëtër. Dhe është gje e parë që ka marrë nga këj koleksion. Dhe më duket se keni parë në një video, me sa mbaj mend, më duket, se kam vesh në një video, ose ngatroj me videot e Instagramit. E veshje të ndryshme dhe kombinime të ndryshme mund të shikoni në fakt dhe të faqja e Instagramit Daisy Angel, të faqja ime, ose të faqja dyqanit Angel Shkoder,
Atje beje shpesh, jam shumë aktive dhe bej shpesh video reels me kombinime të ndryshme. Do njërë bejmë dhe kombinime me link kështu për video reels, meqi meqi. Këtu kemi këtë hudin që kam veshur unë sot, bashkë me streqet që kam veshur unë sot, dhe kam kombinuar me këtë gjupin që është pa mengë. Fustani që kam adhuruar që në momentin që e kam parë, kë jeshili këtu. Ta shikoni veshur se sa bukurri, nuk e keni den. Të kisha ndo një rast që ta vishja mirë do ishte. Unë kam veshur vetëm për një video në Instagram. Kemi sjellë shumë gjërat bukra për kështu si fustane, funde. Do me thajnë veshje për të dalë. Po nuk kam ku të shkoj që ti veshë. Kam marrë vetëm për në dyqan. Ju e dini që unë për gjëra kështu sportive i kam pak fiksim, më shumë se duhet. Dhe ky është kombinimi i radhës që më ka pëlqyer shumë. Kam kombinuar këtë hudin e bardhë bashkë me këto tutat e bardha. Nuk janë kostum, por i kam bërë unë kostum. Dhe me këtë kështu gjupin pa meng. Si ky gjupi, si që të regova që kishim edhe të edhe ngjyrën gafe, kemi dhe të zi, kemi dhe ngjyrë beige. Nuk e di, po më pëlqen shumë këto xhupat që janë kështu të fryrë dhe këto kostume sportive që janë kështu me pushim nga brenda. Më pëlqen shumë se janë vetëm ngrohtë, por janë edhe të rehatshme, janë shumë të rehatshme. Mund të jem super, super e lodhur, se kam gjithë ditën në dyqan, kam vajtë vetëm që kam grem buk në shpi dhe kam marrë prapë këtu, por nësi ka që rezultati doli shumë, shumë i bukur. Shikoni pak kombinimet, këte jo të regova dhe në përpara, në fakt. Këtu kemi gjingë se pa fund modelet bukra. Si nuk ju të regova unë këte fustanin, harova t'ja u të regoj. Shikoni pak sa i bukur është. Këtë unë do të mbaj. Nuk e di ku do të vesh, po do të mbaj. Ta kem atje në dollap. Aq shumë më pëlqen. Palto Angel, të koleksionit tim. Këtu ju tregova dhe më përpara, se që kemi bërë këtu me jeshilen. Këtu kemi këto kafet. Manikinat akoma nuk i kemi ndëruar. Po, nesër tani do t'i ndroj nesër me Seldën, se nuk mundem vetëm. Tani erdi momenti ku ne dyja do bëjmë shopping. Do bëjmë shopping këtu në dyqan. Se si që thash dhe më përpara ne te koleksioni fundit, nuk morëm shumë gjera. Nuk morëm shumë gjera. Nuk kam marrë asgjë. Jo, kam marrë vetëm pantallonat lëkure. A, po, ti ke marrë pantallonat lëkure. Dhe unë nuk arrita të merja shumë gjera, sepse, se mbaj mend, pse. Kemi marrë arroba, kostumi kaf, edhe besh. Po? Kaq. Pra, do i tregojmë se çka kam zgjedh unë dhe çka ka zgjedh Eli nga koleksioneri. Nuk mund të marrim shumë gjëra, normal se jo thotë se ta teprojmë. Jo thotë teprojmë se puna është që duhet të punojmë, të lëmë ndonjë gjë edhe këtu në dyqan. Shikoj çfarë them. Nga një veshje për çdo ngjyrë. Okej. Okay. Filloj me zezën. Po. Këtë këtu e dua patjetër. Këtë. Po. Okej. Okay. Unë s'po marr sa e merr ti dhe e veshin bashkë. Po, po puna është se tutat unë do t'i marrë të mëdhaja. Ty do të rrinë shumë të gjera. I s'ka gjithë se më pëlqejnë të marrin gjera. Okay. Atëherë. Edhe këta në qofën a kjo? Edhe kjo për të qesë. Edhe mua për qenë, më shumë sa jo tjetër që kemi të shpërë. Cila? Po, po, kemi dhe një të zezë tjetër. Po, kjo është me kapuqë, ajo që kemi është pa kapuqë. Pra. Edhe kjo është e bukur. Po, sigurës. Mora menten, kështu që nuk mund ta marr datë. Unë s'do marrë gjë këtu. Te zeza. Por... Mam, tani fillojmë tek ngjyra kafe. Tani do gjell diçka këte nga ngjyra kafe. Se më pëlqen shumë kafja. Tër ditën, tër javën me kafe jam gjithku. E kam seriozisht. Edhe në shkollë kafe për ditë. Do marrë këto streqet. Këto që kam marrë unë. Po. Hudin nuk e marrë se e ke dhe ti.
Edhe kjo më pëlqej. Kemi këtë të mirë që të paktën tani Eli ka filluar që vesh rrobat e mia, kështu që ne keq është se vesh dhe mami rrobat e mia. Këto jinxet këtu janë super super pëlqejshme. Po këto i dua dhe unë. Te jinxet e kemi një problem se nuk mund të marrim një pal. Për shembull, se nuk kemi e njëjta masë. Eli është masa X, unë jam masa M te jinxet. Pra, këto na duan të dyjave, se mua më pëlqen shumë edhe që në momentin që i kam marrë, thash, kam menduar direkt që do t'i kombinoj me shumë gjera, se kam shumë gjera kafe, po. Dhe thash, një pali dua për vete. Një po më dua dhe patoja. Do me thënë, e dua kompetit që... E ti si veshje. Po, si veshje. Okej, okay, pra unë do marrë vetëm streqe. Eli, po këtë skipar, ja të më të... Skipar këtë. Ah, sa e bukur! Edhe këtë dhe, ja, këtë ku, s'kam ku ta vesh. Shikoni pak sa super është. Nuk duket në kamer, sa e bukur është live. Në kamer nuk e di pse duket si e kuqe, por nuk e, shikoni. Është kështu, si ngjyrë tulle. Po, po këtë duket si, si portokalli. Po, nuk është portokalli, është si ngjyrë tulle me Leila. Kjo më pëlqen, po s'kam ku ta vesh një. Këtë e dua së zbem. Pastaj. Ah, dhe kjo më pëlqevi. Pastaj kjo këtu, kjo gjeja këtu lihet. Shikoni pak sa super është. Shikoni pak. Po nuk është shumë i shkurt kjo i fundi. Është shumë i shkurt, kështu që unë nuk e vesh dot, do ta marrësh vetëm ti. Shikoni. Pak. Është super i bukur. Po asun s'kam ku ta vesh. Sa i bukur është. Domethënë këtë po e veshëm vetëm për foto. Vetëm për foto. Kur të reklamojmë, kur të bëjmë foto te dyqani. Prit. Ose vetëm për ndonjë rilë. Se duke kam një rast diklini e tani, po së... Ta veshësh? Varet. Ne, se Eli mund ta veshë, se shumë i bukur dhe... është i shkurtër, për mua unë nuk e vesh dot. Edhe për mua është pak i shkurtër, po... Kaq. Jo, për ty ti shumë e hodhë, kështë që sot rria është i shkurtër sa mund të më rri mua. Pra, kalujem tani të ngjyra jeshile. Si fillim them të marrë gjithë të veshë. Më pëlqen shumë. Po, s'kam ku ta vesh, po s'ka gjë ndoha mirë në foto bukur. Puna e që ti veshim, jo ti marim robat vetëm për foto. Unë s'ti ku do t'i qo gjithë këto funde, se tham... Po, oh, që po pak sa super është kjo, me gjinkse të zeza. Shumë e lezeqme. Me gjinkse të zeza të duket shumë super. Shumë. Mbaj e ti, se e veshi edhe unë. Okej, okay. Okay. Mirë. A do mbaj këte këtu, se fundin edhe s'kam ku ta vesh. Okej. Okay. Kurse këte po, mund ta vesh edhe me gjinkse të zeza. Po, e kam majtë dhe unë këtë bluzën. Po, po ti ke masë më të madhe dhe më duhet masë më vogël. Okej, okay, okej, okay, do ta marrë s'ka gjithë se kemi. Si ajo kemi, vesh dhe kjo. Shiko, ti mba këte dhe unë do marrë këte. Okej, okay, mba e ti atë, unë mba e këte. A, qa doja të merja si të bënë? Është si kostumi Champion Cuff që kemi, është gjëndje dhe ngjyra jeshile. Dhe duhet ta marrë se të bënë se mbanë shumë blokë. Shumë. Do me thënë, champion e kam marrë unë gjyrë të kafe, kam vesh vetëm një herë. E tjerë, i kam veshur unë. E gjeti Eli dhe privatizovi e vishte çdo ditë në shkollë. Gjyre e bukur që s'duket. Duket. Duket në fakt, shikoni pak sa plot është. Është kështu me pushë nga brenda. Material që s'ka nevoj për gjupë. Dhe që është dhe material që s'ka nevoj për hekur, këte nuk e kam hekurosur akoma. Pra tani jemi të një ngjyra blu, shiko sa bukur duke. Shiko sa them të marrë këtu më. Gjinë se si kjo ngjyra kam. Që që jo. Këtë do e marrë. Oke, okay, më bërë që i dhe ke palë të shumë. Po ke shumë palë të më fa. Këtu, vjen keq, po nuk do marrë gjë. Pse do thua shti? Sepse, këtu hudin e bardhë dhe kam. Këtë e ka mami, këtë po ashtu e ka mami, kështu që i veshi edhe unë. Kjo e lezeqme, po unë nuk e veshi. Edhe kjo e lezeqme, po shumë e holë, s'ka më ku ta veshi, kështu që... Ja. Dhe është kjo e, që e ka marrë mami këtë herë, po... Hajde pak! Hajde pak! Mendova të zhvillojmë një lojë. Që mendova? Atëherë, brënda një minuti, jo më falë, brënda 2 minutave, e robat që zhollëm, do me thënë, ti marim për vete, brënda 2 minutave, do i marim gjitha, edhe do i vendosim qesë. Po në që se ka një këto 2 minuta, nuk do i marim.
Ato që do me thënë, prisi se kuptova. Ato që duam të marim ne për vete. Po. Ti marim të rati fusim në qest. Palosura? Po. Palosura. Do me thënë, po sa rritëm të marim gjitha ato që duam, nuk do marim gjithë nga të koleksion. Bëllqen. Ok, po 2 minuta. Po, ok, po s'kam se ti ku i kam bënd gjitha gjerat. Më thënë masat, kam balin rish për masat. Atëherë. Po po berëm gapi masat, mund t'i ndrojmë apo jo? Digjen, do me thënë, si ndrojmë dot. Nuk ndrojmë dot. 2 minuta. 2 minuta, o Eli, po kemi ko për 2 minuta, dhe ti fusim dhe ti palosim dhe ti fusim në qesë. Ata, njerëz, ata bëjmë 2 minuta 30 sekunda. Bëjë 3 minuta. 3 minuta? Po, bëjë 3 minuta. Jo, ma. Brit marë qeska të unë këtu. Ok, vetëm qeska ti marim, pra. 2 minuta do e bëjmë. Oeli! Merë qeska të mlaja, vetëm se se... Fal! E di qa? Po. Po ndoshta unë për shembull marr më shumë gjëra dhe nuk arriti fus në një qesë. Futit edhe një tjetër. A, do me thënë po, do e përdorim mundemi. Prit të sjell këtu qeska, pra. Një. Prit. Jo, në morva qeskat. Okej. Pra. Një. Dy. Tre. Për zotin e kam shtypë, pesë ndoshta të vdesojnë. Prit, ta e shtandarte kjo. Meti dora! Jo, më thjedhësh varë, se dhe shumë të vëzhë. Nuk i helë, thjesht dhe i mblenë të vëzhë. A, na merë shumë koti palosin. Nisëm. Eli, duhet t'i palosësh dhe t'i futësh në qinë, s'ti helë. No! Masa më? Ma hap qeskëm të lutëm! Jo, duce, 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 s'ka shanse! E po mirë. Qatjetër. Ma haros që dhe të mja! Apo? Kështu misi? A ke ven atë, a ke shtyp? Po, e kam shtyp. Edhe 30 sekunde. Nuk maj me të qa apo. Qikse. Do me gjera ti? Jo. Po palos këtë më mirë. Jo! Nuk e ke futur në qesë. Nuk e ke futur në qesë. Të duhet. Nuk e ke futur në qesë. Më duhet për gjinxën. Se ke futur në qesë. Se ke futur në kafe. Se ke futur në qesë. Më duke sa harrova ti qatë merja. Vetëm këtë do ti. Jo, doja më shumë, po... Po më kujtoheshin! O, zot, saj natë! Mund të androj këte me këte që kam palosur këtu. Pra, prit ja u të regoj. Te të regoj unë që kam më pak njerë. Unë kam këto këtu. Unë kam këto këtu. Fike këte pak. Fike pak këte. Më vjen keq. Po nga një angë zohëm se fitova. Se fitove? Për shisa ka marru? Për shisa ke marru ti? Po mirë. Unë njerë ju kam bërë ndërë që kam marrë patë. Po, ke drejtë. Ditë marrë dhe më shumë. Ke drejtë. Pra, shikoni, po puna është se këto gjera duhet edhe të kombinohen. Ti si do t'i kombinosh? Jeshilën me beshën. Jo. Kjo? Me këtë. E ke ti këtë. I vje që kam më dhomë. Se ke fut në qesë. Nuk ke për ta veshë atë mjerë. Kam për ta veshur. Qa ishte kjo? Këtë me gjingëse që kam shpi. Këtë me gjinës dhe me një golf bar që kam shpi. Edhe gjinës që morra me në i gjë që atë kemi shpi.
Un mendova edhe si si do t'i kombinoj. Jo, unë kështu e kuptova lojën. E kuptove gabim. Këtë thash këtë këtu do ta kombinoj me këto. Se shkon, shikoni. Po. Një. Unë kështu e kuptova. E kuptove gabim. Këtë këtu kostumin e zi. Prit. Kostumin e zi. Ah, po edhe ndaj edhe me realte, po s'ka që se mori mami. E shikon që për ndi. Këtë kostumin e zi. Mora, mora dhe këtë kostumin e bardh. Po, që dhe veshi dhe unë. Dhe këtë, me këto tutat e bardha. Unë mendova si si do t'i kombinoj, prandaj. Edhe thash, do me thënë, këto kostume të dyja mund t'i kombinoj me këtë gjupin këtu që është këshu, pa meng. Okej. Okay. Dhe këto, mendova t'i kombinoj me këtë bluzën që nuk arrita ta palosja. Unë e sola, do me thënë, shikoni sa bukur duken të dyja, e sola deri këtu. Po nuk arrita ta palosja. Nuk e dija që kishte si kjo. Si se dija. Seriozisht. Si se dje? Ja që kishte vetëm nga jo bejzha atje. Jo, plus që bejzhën doja, në fakt se bejzha i shkon më shumë. Gjithës i nuk arrita, s'ka gjithë. A mund t'a bëjmë dhe njërë se pëlqemi kërës? O, dhe s'ta bëjmë edhe herë. Ka fillu me pëlqy shumë. Jo, disi shpuna, në çdo koleksion t'a bëjmë kështu se nuk, nuk marim dhe shumë gjera, këton? Unë gjithës si nuk mora shumë gjera. Asus mora shumë gjera, të njështë janë të flyra, se... Po. Sa gjera ke marrë? Adhe janë si... 4. Jo! Ka marrë dhe kostumin e rova, 5. Ku i ke kostum? Kjo është... Kjo është hoodie. E ke parë masën apo i more kështu? I kam parë masën. Qa masë more? Po them drejten e. Se bëra pak me hile, se e dija ku ishte sëja dhe mora direkt. Tonë nuk do rja qikoja. Zgjidhja dhe rëtë ta gjeja. Pra të punon bëra me hile, se unë e dija se ku i kisha vendosë të masën më. Se e di që ishte keqja, se nuk ishte të dyja në të njëtin vënd. More masën së ti? Po. Se more masën së? Ty të bëna... Të pantalona, më duhen të se fala, a të bëjnë ato të mija që i ka marrë? Jo, se mbijen. E kam shurëzisht. Ok. Po ti nuk du të marrësh atë, e? Cilën? E kafen. Kafen? Jo. Nuk du të marrësh, mos bëj me hile kur vish dyqane. Nuk e marrë, thjesht. Po më duhet vetëm për në një foto. Po. Ashtu po. Do më thënë, ti po e bëj në foto, që do bëj fotot e dyqanit, mos thuaj pse e more. Jo, po e di. Po e bëj në shtëpi, do thuash pse e more. Që s'ka shanse ta shikosh në shtëpi, se kshu e bërëm loje. Më pëlqeu shumë kjo loja, pse do thoni ju? Se me këtë rast nuk morëm shumë gjera, si që kishim mendje të marrë këtë, të marrë atë, të marrë këtë. Ua! Kja ruar. Kustani! Asa ke! O, ka fillon më pëlqeu shumë kjo loj. Arrova këtë fustani. Unë e di çka kam bër. Arrova këtë. Sajna. U, sajna, më vjen e doja pa tjetër atë fustan. E doja, e di që s'kisha ku ta vishja normal, po e doja. Erdi koha ta mbyllim dhe këtë video. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe. Një like, një komentoni që të doni. Një komentoni. Një koment. 2-3 sa doni. Follow në Instagram këtu Elin, Elisiane, Ndesin dhe Angelin. Po, mos harroni të bëni follow dhe të dyqani jon. Po. Dhe një subscribe duke shtypur atë zilen që të ju vinë notification sa herë që hedhim në video. Bashkë shihemi në një video tjetër. Pashim! Pashim!